Këshilltarja e presidentës Vjosa Osmani, Donika Kadaj Bujupi, ka treguar momentin se si ndodhi incidenti në aeroportin e Shkupit në Maqedoninë e Veriut. Kadaj Bujupi, për Klan Kosova, tha se pala Maqedonasi në këtë rast, sigurimi i aeroportit të Maqedonisë, shkaktoi një incident të pa precedent të pa nevojshëm, e si që ta jo kreti pa arsyeshëm. Nga mediat e Maqedonisë së Veriut, opinioni po helmohet me gënjeshtra dhe të pavërteta. Pretendohet që të paraqesin që presidentja ka refuzuar që të fusë siç po i referohen ata valigje në skaner. Në rend të parë, Osmani nuk ka pas fare valigje. Isha aty, ishim bashkë dhe presidentja Osmani e the me përgjegjësi të plot nuk ka pas fare valigje. Kreçka ka pas një çantë dore, ka thënë Kadaj Bujupi. Si pasaj, presidentës Osmani kërkua që të skanoj çantën e dorës për cilën si qëta jo e futi në skaner. Në momentës që e futëm në aeroport në kundërshtim me konventën e Vjenës, dënenin 23.7 saj, presidentës ju kërkua që të skanoj çantën e dorës. Policia e Kosovës, e cila ishte në nivel të detyres, u shpjegoi që presidentes që si pas praktikës ndërkombëtare, jo vetëm në rajon, por edhe në botë, duke filluar në këtë rast edhe në SBA, e vende jo njohë se anë mban botës e në gjithë vendet e bëjes, asnjëherë nuk i kanë kërkuar të skanoj çantën e dorës. Sipas Konventës së Vjenës, është çantë diplomatike. Çanta është skanuar dhe nuk ka pas asgjë të dyshimt. U shpreh ajo. Kadaj Bujupi po ashtu tha se sigurimi i aeroportit fizikisht u turr në drejtim të presidentes që t'ia konfiskojnë telefonin. Telefonin presidentja mban në dorë sipas të gjitha protokolleve të sigurisë. Ajo është mjet pune i presidentes në të cilat diskutohet edhe çështja e sigurisë dhe në asnjë mënyrë për asnjë çmim, pavarësisht tendencave që mund të ketë nga shtetet e tjera, presidentja nuk e dorëzon telefonin e vet, sepse në atë moment shpe ligjin. Presidentja refuzoi me dorëzuar në skaner. Donin me konfisku telefonin, fizikisht tentonin në trup, merrnin tur, tentuan me jamar telefonit, me konfisku është e pa precedent, është skandaloze e shokuese. Shpjegoi momentin që ndodhi një ditë më parë në aeroportin e Shkupit Kadaj Bujupi.